Burri 54 vjeçar në Mitrovicë doli 3 ditë nga banesa, policia e gjen të vdekur. Një burrë i moshës 54 vjeçare është gjendur pa shenja jete në Mitrovicë. Policia hyri aty ku personi banonte i vetëm pasi kishte pranuar informatë që për 3 ditë radhazi dera e tij qëndronte e mbyllur. Trupi i pajetë është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë për obduksion, ndërsa policia po heton si vdekje e dyshimtë. Sot me datë 16 qershor rreth orës 11, policia ka pranuar një informatë se në lagjen Tuneli i parë në Mitrovicë, dyshohej se një person i cili jetonte i vetëm në banesë nuk kishte dalë nga banesa për 3 ditë me radhë, ndërsa dera ishte mbyllur. Njësitë policore kanë shkuar menjëherë në atë lokacion e më pas edhe njësia e zjarrfikësve dhe një ekip mjekësor. Pasi është hapur dera me forcë është gjendur një person, ku mjeku ka konstatuar se personi i gjinisë mashkullore rreth 54 vjeçar është pa shenja jete. Në lidhje me rastin është njoftuar edhe prokurori dhe me urdhrin e tij, trupi i pajetë është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë për obduksion, ndërsa rasti është duke u hetuar si vdekje e dyshimtë.